Një institucion nuk mund të kuptohet pa një flamur, por kur flamuri kombëtar mungon në institucionin më të rëndësishëm të pushtetit lokal, si që është bashkia, atëherë nuk bëhet më fjal për një detaj të vogël. Sigurisht që nuk është detaj i vogël, edhe mungesa e flamurit e Europës së bashkuar, i cili bashk me flamurin ton kuqezi, val vite i krenar dhe frumzues për ne shqiptarët, para kësaj bashkije që konsiderohet si dera e Europës. Por, duke të rekonstruksioni i sheshit Liria të Durrësit dhe gara për të bërë sa më shumë kozmetik me sheshin e qytetit, kanë sjell harresën ndaj këtyre simboleve që për shqiptarët dhe Shqipërinë janë të shenjtë. Pas hyrjes në fuqi të marrëveshjes së stabilizimit asociimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, është drejt dhe detyrim një herazi që mbi institucionet tona të valëvitën flamujt e Europës së bashkuar. Shtektimi i gjatë i Hafiz Ali Podgoricës për të ngritur flamurin kuqezi para bashkisë të dursit në vitin e largët 1912, si dhe rukëtimi i mundim shëm i Shqipëris për të arritur Europën e vlerave dhe të lirive që nisi pas vitet 1992, nuk mund të jenë në qendër të një harese, qoftë edhe të rastësishme nga anë e bashkisë të dursit.